Në qendrën e inovacionit në Kosovë po vazhdojnë grumbullimi ndimave për të prekurit nga tërmeti në Shqipëri. Milot Ytyri Vullnetar thot se ditë më parë kanë dërguar shujta ushqimore në zonat e prekura nga tërmeti, ndërsa nga e shtuna kanë filluar shpërndarjen e ndimave për familjet e strehuara në Kosovë. Ne jemi një grupi vullnetarve, si që përshijet që jemi përgjigjur thirrjes së shoqatës gastronomëve të Kosovës për ndimë të viktimave të tërmetit në Shqipëri. Ditën e parë kemi filluar aksionin me dërgimin e shujtave ushqimore në zonat më të prekura, si që Durrësi, Shijak, Lezhë me datë 28 nëntor dhe në fshatin Sukth. Pastaj kemi filluar që nga e shtunan me koordinimin e aktivistëve tjerë tanë, shoqatat humanitare, si dhe çdo se cili njeri të vullnetit miri cili ka mundësi dhe dëshiron për me dhuru ndihma për familjet e strehuara në Kosovë. Ne jemi këtu më shumë një qendër koordinimi dhe bëjmë logistiken si dhe konektimin dhe shpërndarjen e ndihmave të personat në nevojë. Vullnetarit të tyri tha se ju kanë dalë në ndihmë disa kompani për të shpërndar ndihmat në lokacione të ndryshme. Për momentin, gjithë kontaktet cilët i kemi pas dhe me gjitha familjet që kemi kontaktuar, është për të habi sa shpejt është gjithë zgjidhje për ta dhe shumica e tyre do më thonë janë të strehuar prej personave individ cilët kanë hapë dyrt për vëllezërit.